Kur gjuhe për flamur ka folur vazhdimisht kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Me fjalë të zjarta patriotike, me premtime të llojit, do ta bëjmë, duhet të bëhet. Ai ka ndezur zemrat e simpatizantëve duke i kthyer shumë prej tyre në votues të rregullt të partisë. Ali Ahmeti reagon kështu kur i thuhet se shqiptarët mund të kenë të drejta të kufizuara për ta përdorur flamurin, por kjo nuk i bën qytetar të barabartë në Maqedoni. Për gjuhe, për flamur, a gjen një shtet në botë që valvitet flamuri i shtetit në një shtet tjetër? Lideri BDI-s në momente të caktuara përdor retorik të ashpër ndaj VMR DPMNE-s dhe liderit të saj. Zoti Nikola Gryeski, në qofë se ju e duni kombin tuaj, do e keni shumë ma mirë, shumë ma letë, që ju të komunikoni me shqiptarët, të bashkëveprojmë bashkë për interesat e shtetit, sepse në qofë se ky vend ndahet, ju nuk mund të mbijetoni sepse jeni pakic në këtë hapsir kaq të gjerë balkanike. Ne si shqiptarë nuk rrezikohemi fare, nuk rrezikohemi. Ne nuk asimilohemi as në bulgar, as në serb, as në grek. Në këtë frym, shumë prej militantëve e trumbetojnë Ahmetin si lider legjendar të luftës, i cili vazhdon përpjekjet që idealet e dëshmorëve dhe ish luftëtarëve të UÇK-s të realizoj edhe në vitet pas luftës së vitit 2001. Megjithatë, përplasja armatosu në lagjen e trimave në Kumanov, vullosi të vërtetën se Ali Ahmeti, ish komandanti i përgjithshëm i ushtrisë qlirimtare kombëtare, ka lënë në gjendje të pashpres ish bashkëveprimtarët e tij të idealit. Por, kjo situatë e ka lënë në pozicion të palakmueshëm vet Ali Ahmetin. Ati është kërkuar të shpjegoj përse nuk i vizitoj banorët e lagjës së trimave. Unë kam menduar që aty është një situatë paksa e tensionuar. Në fakt, situata tensionuar ka shpërthyer edhe brenda subjektit politik, të krijuar e të mbështetur në patriotizëm e në vlerat e luftës qlirimtare. Një ushtrues detyre i kryetarit të degës së BDI-s në Likov, i emruar personalisht nga Ahmeti, po gjykohet si vrasës i Xhemail Rexhepit, por drejtuesit e BDI-s vazhdojnë të flasin për partinë e tyre të madhe në të cilën ka vend për të shprehur lirish mendimet, pa çka se në vend të fjalëve gjithnjë më shumë po flasin plumbat. E ndërkohë, Ali Ahmeti vazhdon të flasë për patriotizëm, ama jo për patriotizmin e flakëve të pushkës. Janë lodhur ma njerëzit tani, me flamur e me kërkesa e me përmendore, njerëzit kanë nevoj për dy vakte bukë. Punon është, si një shqiptarët i bojmë, ma të lumtur? Njerëzit ndihen të lumtur kur kanë mirqeni ekonomike, por Ahmeti gjen arsyetime kur kritikohet se buxheti i ndarit diskriminon shqiptarët. Unë nuk mund ta daj buxhetin me përqindje ku janë shqiptarët, sa janë këtu e sa janë këtu. Edhe VMRO ka të njëjta qëllime, që vendi të jetë pjesë e NATO-s, të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Në momente kritike i gjendur përballë kritikave për dështimin e realizimit të plotë të kërkesave të shqiptarëve për respektimin e identitetit kombëtar, Ali Ahmeti e pranon dështimin. Vërtet këtu ka ndodhur një katrahur, këtu ka ndodhur një gjamë e madhe se shqiptarët as trajtohen, as përfillen, as llogariten si qytetarë të këtij vendi. E për të dalë nga situata, kreu i BDI-s e përdor një ëndër tjetër, shtetin multietnik. Ai e pranon se është luftëtar i madh i këtij misioni. Po kjo më mban mua që të rrinë në politikë. Të sinqert, a? Po. Dhe unë sinqerit do e them. Unë kur kam filluar veprimtarin, kam filluar për Shqipëri. Me kalimin e viteve, me krijimin e rrethanave, e kam parë që ajo Shqipëri që unë kam andruar nuk bëhet. Por Ahmeti kritikohet se edhe në lojën e shtetit multietnik, shqiptarët janë thjesht për dekor. Nuk vjen mirë shqiptarit thot për veten që është fasadë. Vërtet, Ahmeti nuk do të duhej të ndihej mirë për shqiptarin e fyër, që është thjesht një fasadë ku hidhen fyërje. Që fakti që kiso një fyërës, që iste më? Ha? Që ndihen fyërës, Da, da. So vje guazni vje indian. Por e keqja më e madhe është se fyërjet nuk vinë vetëm nga partnerët qeveritar të BDI-s.
Dhe gjëna i lanë politikisht hava. Unë ati shokët e zjeti sot që thash, matë porin që kam, kam jashtë që me vro, me kalash, ata kam me vro. Ama atëherë, pia atëherë kur hyni uji, e pash që kam e në dalë dardë kjo punë. Dhe të më ka vdu dhe për që punën shqiptarit nuk thot bob. Që kje që i ka ndodhë? Që tragedi i ka ndodhë? Votuesve të bashkimit demokratik për integrim zime. Pa ma gjeni një afatizim gjatë gjithë një fushate që unë e kam bërë, se kam thonë për 6 muaj, a 3 muaj, a 4 muaj. Shë që, që ato që të më pysisht i mund tash, unë nuk mund të japë një përgjigje të sakt. Por, Ali Ahmeti, gjithë një gjenë fjalë për të angushtuar veten e për të bërë premtime qytetarve. E duam edhe më të mirë, edhe do bëhet edhe më mirë,